Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Elvana Gjata rrëzohet në sfiladën e Valdrin Saitit. Elvana Gjata duke i mahnitse në sfiladën që organizoi stilisti nga Kosova Valdrin Saiti. A i mblodhi shumë personazhe të njohur mes të cilëve dhe Elvana Gjata, me të cilën bashkëpunon prej disa vitesh. Këngëtarja e shumë hiteve spikati me veshjen që kishte zgjedhur në event. Por së fundmi, Elvana ka ndarë disa foto të reja të realizuara në sfilad, por ajo që tërhoqi më tepër vëmendjen ishte njëra prej tyre, ku këngëtarja shihet e kësa është rrëzuar kur po dilte nga makina për të shkuar në sfilad. Megjithatë, nuk dihet nëse këngëtarja është penguar në të vërtetë dhe është rrëzuar, por me shumë mundësi është një tjetër shaka e Elvanës. Elvana njihet për humorin e saj dhe aftësitë shumë të mira aktoriale, gjë që ka treguar shpesh herë, madje duke luajtur dhe një rol kryesor në një nga filmat e Ermal Mamaqit. Përsa i përket muzikës, ajo ka qenë shumë aktive këtë vit, duke sjell këngë dhe bashkëpunime të reja, të cilat me siguri do vazhdojnë edhe gjatë verës.